Комуна е штрбца штриет на пјесенју горе та рапшто Косовос. Нумри банорвен кат комун силет рамдетми. На хюрјет територијот ксај комуне филон лугина на цилен штриен вен банимет е ксај комуне. Гјис се и јан джашмит пшатра, при цилавет бануара ме поплат етники шчиптаре јан пшати брод, и жанци, фирая дека каштанјива. Дрка ч пшатра дрекоц, вич, битие пошме да јо епрмја, јам фшатра ме поплот прзијер, шчиптар дhe серб. Гјета кто венбанимет сот мет комунус е штрпцес, терим вити 1998 ишин куадрт комунус е Феризајт. Популата шчиптарек сај треве, а што син гјета пјесте тират Косовос, и пријетој рън периудат дhe реджимет ндрюшме. Преј витит 1912 кандеј, врасјет, интернимет, ндјекјет и персекутимет бëшин законишт нај поплатës шчиптарет ксај треве, прандај ни пјесе мале сај у детуруаш прнгулејн Турчи, нë Мачдони, си дhe нкомуна тjera пра. Ашто си пъргjith шчиптарет edhe пър банорët ксај треве, фунди шекулит 20 që shumë i vështirë në përfundim të ti. Ishte një fund shekull i cili mund përshkruhet me këto fjalë. Në mars në vitit 1989, kishte filluar helmimi në zënzve në përshkolla. Në vitin 1990-91, largohen zënzit dhëndshëm nga objektet shkollore. Shtator të vitit 1993, vritet i riu nga firaja Banush Sadiku. Në vitin 1997, nga dhuna dhe tortura, vdes Ibrahim Zenuni. Shtator të vitit 1998, fillon djegja e fshatrave shqiptare dhe largimi masiv i shqiptarve nga trojit e tyre. Fillimet e arsimimit fetar të shqiptar të ksaj treve ka nisur që nga vitet 1914-1915. Për disa fshatrat ksaj treve, si shkolle par për mësimin e fes, ishte përdor lokalit të lagje e shelerve në fshatin Brod. Mësimi fetar nuk ndërprej. Në të gjitha fshatrat e ksaj treve, mësimi organizohen në përshtëpi private apo objekte cilat ishin ndërtuar për këtë qëllim, si që ishin mejtepet. Një mejtep i tillë ka qenë në fshatin Brod, afër shkollës së sotme. Mësimi në gjuhën serbe filloi në vitin 1928. Shkolla ku mbaj mësimi ishte në fshatin Brod, te lagja e shelerve. Objekti mësimor kishte dy klasë, në të cilat zhvilloi mësimi, ndërsa mësuesi cili banon të pona atë objekt, ishte një i kur nga Rusia, i cili në popull quaj Daskal. Lind përmendet se femra shqiptare nuk e ndishin shkollimin e gjuhën serbe. Në fshatat prët nuk ishte shkoll tjetër, kështu që fëmijet e fshatrave tjerë nuk ishin mundësi të tjera, vetë se të venin në këtë shkollë. Pas i kryen një 4 klasë të kësaj shkolle, i vetmi nxënës që vazhdoj shkollën në medresejnë e madhe në Shkup ka qenë Razim Cokli. Shkollën gjuhën serbe ka funksionuar deri në vitin 1921, deri në kohën e pushtimit italian. Me përfundimin e luftës, detyra urgjente ishte organizimi për arsimim të popullatës. Mësimi filloi të organizojë në për çdo lagje. Odat ishin kthyer në shkollat të natës dhe mësoi shkrim leximi për gjithë ata që ishin më të moshuar se 7 vjeç. Dje me vajza kanë qenë detyruar të shkojnë në shkollë. Objekti ku më parë ishte përdorur si shkollë për mësim fetar, me i tepi i Mulla Ibrahimit, në vitin 1926, kishte filluar mbajtja mësimit në gjuhën shqipe. Në
Në për shkolla, si pasoj luftës së fundit, nuk kemi gjetur asnjë dokument administrativ. Prandaj për realizimin e këtij dokumentari, burim të vetëm kryesor e kemi pasur veteranin e arsimit kësaj treve, Daud Islami. Në këtë vend këtu që po shifët, ka qenë lokali me tepi i Mullabrahimit. Ky lokal i Mullabrahimit është ndërtuar dikun në vitet 36-37. Unë kam qenë si nëzans i mejtepit atëherëshën të cilët mësoheshin nëzansit e pëthëmija Koran, dohën për fenë islame. Si mejtep ka qenë deri në 41-shin. Tokë që e kalëshu për mejtep e kalëshu e vetë Mullabrahimi. Vetë Mullabrahimi. Dhe pa ka shumë diçka me kontribut fshatit, kurse vetë ma shumë ka ndërtu në atë kohë në vitin 1936-37. E pastaj, si shkollë, ma vonë, është mas shlirimit, mas luftës dytë botërore, këtu, ky lokal ka qenën i evident, domthonë është hap si shkollë. Shkollë gjuhën shqipe. Gjuhën shqipe. Në vitin 1946-47 fillimi i shkollës parë gjuhës shqipe këtu në këtë lokal, në këtë vend është zhvilluar shkolla shqipe në krye me mësuesin Hasan Reza Krasniqin prej Godonc. Mësuesi Qeman Raskoceri i Lugaxhive, ai e filloi në fshatin Brod. Nga monografia për arsimin shqip të kësaj treve, kemi shkëputur këtë rëfim të mësuesi Qemal tashmë i ndjerë. Fati mësolli që t'je mësuesi parë në fshatin Brod, mu në rëzën e Mali Qar. Me njëherë, po sa mora vendimin të nesërmën, ishte ditë e shtunë, ditë tregu në Ferizaj, ku takova me ca fshatar të Brodit, të cilët kishin shitur pem dhe në bisedë me ta u morëm vesh që të utonim bashkë për në fshat. Pas një 3-4 orë udhëtimi, arritëm në Brod, në shtëpinë e Bexhet Elizit, kryetari këshillit të fshatit. Lajmi se kishte ardhur mësuesi shumë pritur, jehoi në tërë muhallet e fshatit, që ishin një 5-6 sosh. Atë natë u mbushoda plot fshatar të rinë e pleq, ku mbretëroi gëzimi, jehoi kënga dhe daullet deri në agun e mëngjesit. Sërët e që kime shkuar, une, Sadiki Mulla Hasanit, në Beqenimit, Murat Hasanit, Elizës Nëngjurnit, Adilja Qazimit, Sibaj Sufit, Habib Biba Azimit, tre qika, qika zënë vishës, zënë që për elmas vishës, mëtra zënës. E Nazifit, Aziz Athen, konë një fa grupe, edhe qika sënë Shaban Beqës, u bom gjeme qika ku gjë shumë këto. Qika ku konë se që ishë në shkullë veç këto i organizun, edhe, atëherë shkujke Shaban Sabatin të tabël do girma, që moli, a datën, në vënë mënë vesh, a shkën të shkru datën, a së disë shkënë të shkru atë. Në vitin 1925 ishmi në stanët e sharit në bjeshkë të tona, barinë tonë në atë kohë luishmi dhe i ruishmi vaktin në Lybeten, malet e Lybeterit sharit. Në muin gusht të vitit 1925, erdhë një aksion apo një ekip nga
radhët partizane, si që thujmë, nga aktivistet e radhës partizanëve, ku në Bjeshk, mund në Kodrë Dragoshit, në Bistane, në i prënën nga një abetare për të rritur prej Shqipëries, prej Korqës. Mandej në i prënën disa lodrat ndryshme, top, mandej në i prënën edhe dishka pi armatimit, një pushk automatike dhe një pushk gjatë, për të me gjujtë në shenj barinjet. E në atë kohë, është interesant që edhe lodrat i banshmi, po edhe gjujtje me pushk automatike dhe me pushk të gatë, shpatën shpat barinjit, bile ato barinjë, unë e mujmi përmende dhe emnat e tyne që ishmi, ka qenë Shukrit Tahiri, ka qenë Nazif Rushiti, ka qenë Fari Hoxha i Mëlla Elmazit, ka qenë aj Selman Dragoshi, eti dhe Faiki i Senit, e disa tjerë, Ajeti Tafës, ku disa prej tyre vetëm e kishin shumë pjatin e barinjëve të mi, shka isha unë isha maj vogli. Prej tyre ka pas një 4-5 të cilët e kanë pas shkollën e kryme në kohën 1938 në gjuhën sërbë krate të daskalli në Brod, të shkolla fillore në Brod. Sërbisht, sërbëkratishte. E ata, pak a shumë, nuk u kyqen të qaja abetarja e gjuhës Shqipe, që i kishte 36 shkronja Shqipë. Ndërsa unë edhe taj Shukrit Tahiri, ishmi më të ri, në vitin 29, mbarova klasën e 4 fillorës. Në atë kohë. E ditë farë kushte këm pasë gjatë, besoni, kam qenën një fletore e kemi pasë ketë, një abetare nga shtifë shkruajnë e Korqës, edhe një tabel të përshkënim lecime dhe matematikin ta, tabela keramikës me shkri, me një shkumës, po, me asi, edhe kiamet mësimi i hatashëm. Por, vëlleti ka punë të mëdhaja në shkollën. Dhe në këtë lokal këtu, në këtë fillim të shkollës fillore, kemi qenën une i 31-shi. Prej atin e nëzënësve, prej 1 deri në 31, vetëm 4 femra kanë qenë e tjerët mashkuj, në klasin e parë. Në shtator të vitit 46-47. E pri vajzave ka qenë Bedri e Moni edhe një vajzë Ebrahimit Regjës, dy vajzat Mëlla Ebrahimve. Si shkollë Shqip ka vazhduhe prej 27 deri 1954-55. Dhe më honë, gati një 7-8 vjetë, gati një dekadë a mësu këtu. Tani? E, pasi a kryi këtu puna e mësimit, Shqip, atëhere shkolla Shqipe është zhvillu në klasët e larta përveç prej klasës 4 e të tje në shpijen e Ramadan Azemit në Rdukaj. Kjo shtëpije e staja Drulevicit apo kulla e stajas në një kohë është ble nga pranari Ramadan Azemi, ku ky lokal i Ramadan Azemit
me ka shërby me njëherë si shkollë. Dhe prej shkollës në lokalin e Mejtepit Mull Ibrahimit, kemi fillu e këtu në këtë shkollë, bile une mësus arsimtar, a shka do shtuj, kam qenën në qëtë lokal. Edhe si shkollë fillore, është marrë me prej vitit 1955 deri në 64. Drejtor i qësaj shkolle këtu ka qenë Adem Berisha. E une kam qenë mësus, me klasë tullta kam punu, po edhe me klasë larta, kimi, biologji edhe muzikë kam dhamë. Pas vitit 1964 kemi është lëshue shkolla e re, Asmanmani, si mësimdhënës në këtë shkollë kanë punuar këta. Shqyri Kosumi, Izetmani, Daut Islami, Gasper Sireqi, Beqir Hamiti, Halil Alidema, Teuta Kryeziu, Mërtez Kurteshi, Bajram Bajrami, Nazmi Islami, Adem Berisha, drejtor bile ka qenë Adem Berisha këtu, Ibrahim Viqa, Hamdi Bucolla, Hajrush Reka. 63-64, unë kam qenë zansi klasës 3 fillore. Ku mësimi a zhvillu në kullën e staj durlit. Sus e këm pas Daut Islamin. Gjithate une ku marrë me vënes në shkullë, përshkak që kam qenë bjesht i ruj baktijen. Edhe me vënes me gjysëm kanë pranue edhe ku më vazhdo mësimi. Vargjet cilat ishin mësuar para 70 viteve, e cilat kujtohen edhe sot nga ishin nxënësit e gjeneratës së parë të shkollës shqipe në këtë rrjedh. Erdh pranvera, erdh pranvera, në kopshtie fusha fera, manushaqja pas ka qelë, e zymbylli sa po delë, qelë përbuqja për njëherë, mirë se erdhe, mojë pranvera. Mirë se erdhe, dalën dyshe, ti lejlek dhe ti mojë qyqe, këndonit ju njoj njëherë, mirë se erdhe mund pranverë. Ndërtimi kësaj shkolle, këti lokali që po shifët, ka pas filluar dikun bajgi 2-3 vjetë duke ndërtuar. Ndërtimi komplet i kësaj shkolle, i këti lokali, është bo në vitin 1965, dhe të tëtë me 10 tetor të vitit 1965 është inauguruar shkolla e re, edhe qatë dit, në qatë inaugurim edhe e ka marrë, edhe e kemi emërtuar emnin Shkolla fillore Asmanmani, Firaj. Si mësim dhënës, po, këtu i kam të evidentuar mjaft, sidomos Adem Berisha ka qenë pimat i vjetrive këtu dhe me shkolla normalistët, mandej une Daut Islami, Izetmani, Shqyri Kosumi, Bajram Bajrami, Ibrahim Viqa, Gani Ibrahimi, Sali Sulejmani, Hyrzi Krasniqi, Kumrije Jashari, Jashar Istrefi, Bislim Selimi, Hava dhe Gjevdeti prej Varoshit, Izet Zenuni, Astan Islam Islami, Nezir Neziri, Ibushi Lazi, Idrisha Nejat Moni, dhe më thonë këtu për i femrëve, Idrishahi ka qenë më e para për i femrëve në këtë shkollë. Unë meditar në dorë, nëse në 1997 kam pas marrë atëhere para lufte, kam marrën vendimin për pensioni,
Më pas, duke parë që në atë kohë na dëbun nga shkollat, unë e vazhdova edhe në për podrume që punojshmi në atë kohë, kemi punue në për lokalet ndryshme. Te shpje e sami këti në gjatit, a unë si mësus në atë kohë, këmë punuën në shpit këti në isen Dukës, me gjitit, me gjitit Halil Dukës. Puna me nëzansë, sidomos, më ka rujtë ma shumë, se shumë pi kolegëve të mi, ikshin nga klasa e parë, kishin qef me marë në një klasë tretë, apo dytën, apo dikun në klasën e pestë të tjera, muë për më plak pak, po si më ka plak hiq, veç po thëmë, klasa e parë. Se në klasën e parë, muë më bëjshin mas paku 30, 40, a 27 ishë programi leja për mu me qenë punë me gjenata të reja, punë me fëmi, unë e këm pasë në hobi, këm pasë dhe më thonë në gjakë, shkurt, si pedagog, si mësus, i ka hershëm qysh nga viti 1951-52, kam qenë në kurset pedagogike verore në Prizrenë. E tëri masanej, vitin 53-54, jam inkuadruar në Lupjan, në Rovse edhe në Lugagji, 4 vjetë në Lugagji, 4-5 vjetë në Kashtanjev, e qërat këtë këtu në Firaj.